Pasi ju arrestua miku spion në Kosovë, Aleksandër Vulin flet për ndarje të mëdha botërore, duke nisur nga Bosnia-Hercegovina. Zëvendës kryeministri i Serbisë kërkon që vendi i tij të braktisë plotësisht aspiratat për antarësim në Bashkimin Evropian, me arsyetimin se rendi aktual global ka vdekur. Vulin pretendon se Perëndimi e konsideron Serbinë një pyk që duhet eliminuar në Ballkan përpara përballjes me Rusinë. Ndërsa përsëriti propagandën e zakonshme se pavarësia e Kosovës nuk do të pranohet kur. Bota serbe duhet të jetë përgjigja jonë, ajo duhet të jetë një e tërë. Unë respektoj atë që tha Dodik për ndarjen paqësore, pasi nuk është e kufizuar në kohë. Unë e perceptoj atë si një përpjekje për të formuluar qëndrimin dhe ndjenjat e popullit serb në një platformë politike. Për trazira botërore foli dhe vetë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë përmbylljes së fushatës në Nishë, ndërsa konfirmon se ndihet i trimëruar të luftoj tashmë edhe kundër fuqive të mëdha, madje thot se u ka vendosur nga 3 apo 4 spion liderve botëror në lindje dhe Perëndim. E di që bota po përballet me një kohë të vështirë dhe do të jetë një barre e madhe si për ne ashtu edhe mbi supet tona. Prandaj është e rëndësishme që ne të jemi sa më shumë të bashkuar, së bashku për të luftuar, por edhe për të zgjidhur gjërat. Serbia. Ivica Dačić, ministri i brendshëm, luajti rolin e një nxitësi tifozësh, por në baza etnike. Më pas provokoi duke thënë se Kosova do të jetë Serbi përgjithmonë. Kosova ili Kosovo Serbia.